tayo ngayon si Eldore. Mbrëmë në qendrën tregtare Albi Mall, më saktësisht në kineman e Cineplexit, është mbajtur premiera e filmit Në kuadër të dashurisë. Film ky i cili bëri bashkë shumë fytyra publike, madje edhe ata në të cilën në një farë mënyre nuk flesnin tuajse me njëri tjetrin. Shumë qytetarë e dashamirës të këtyre yjeve tona u mblodhën për t'i parë për së afër. Pashpunimi ishte i gjithë bashkë grupit. Jena punu, jena lol, por duke marrë parasysh se këto që pëmarrin feedbackun, që pëmarrin mrapsht, i bie që ja kena rritë qëllimit, dhe kjo falë punë së gjithëve bashkë. S'kena ma e vështirë, për mu kanë qenë gjithë e vështira, sepse nuk jam me rajtë kohë, gjitha ishin vështira, se do që një përqenëj, me majtë me tekstin, me interpretu, po kjo vështirësia nështë e bëna ka balle ma të bukër e ma interesante, po gjitha e në vështira, nuk mund të beqoj ndë një, dhe me thonë. Si të mund të thëmë pjesë a vrapit, që kam dhe të vrapun në nëherë, aty do pësohë. Kush do të kishte qenë, do e kisha bëha, se s'ka asë gjithë. Është tjeshtë pun të aqujë, film, aktrim, asë gjithë më shumë. Jo. Tu e të zvrapë pra. Da e rrët e shiti. Ju pështë të gjithë vetëm për të gjë. Nuk tipë se ju ka bëka shumë për shtypje e një kutje. Sigur të e përhitura, sigur të kësur kushët, gjithë ka është kudhja magjike. Edhe të këta dyëtë është magjike sa që se cili ka kërshërit ati, ose shien, ose ndjenin, ose pakën të marrë një shka nga jo. Po s'po japën këtë. Edhe unë kësha pas që e me është ju. Pak të në gjysër. Kër unë marrë një projekt të ri, gjithmonë ka vështirësi aty, sepse duhet me janisë nga zero. Edhe unë që jam aktore dhe kam eksperiencë, kam frikë kër marrë një projekt të ri, sepse duhet realisht janisë nga zero dhe duhet të mbledhë gjithë një urit që kam unë, që kam studuar dhe ti derdha aty, si për herë të parë. Luizi, na kena pas shumë shtirë, do më thonë neve na ka kompleksu Luizi. Pa e këtë përgjigje me mesaj ty. Por do? Pa si cakta ju në vene. Nuk e di, këshu i gjitha këtu ullam. Gjithë shka bërë me kontratë. Ne këtë një është para që i një kontratë, ku janë gjitha detajet, ku janë koha, kozgjatja, ku janë prodhimi, shqitja, transmitimi njëra tjetra, pra janë gjitha, dhe përderisa kuhet me vullnet tjerë dhe të plot, që që në shumë se shenë njërejt mërzitën, është tjeshtë është lollë nga rruga, nga puna, s'ka gjatë tjetër. Organizimi i shfaqjes e filmit është bërë në mënyrë perfekte nga Top Channel. Ju si që dini është shfaqur premiera në Tiranë, në Korçë ku dhe është xhiruar pjesa më e madhe e filmit, prandaj kam kënaqësi që marr fjalën dhe flas për Korçën, që del shumë bukur në film. Më pas është premiera po vjen në Prishtinë, mbasi e kemi bërë në Shkodër. Në Prishtinë do jemi në Gjakovë,
do të shkojmë në datën 11 nëntor në Selanik. Premiera e filmit do të vazhdojë edhe në vende të tjera ku ka shqiptar. Filmat në përgjithësi. Filmat në përgjithësi kushtojnë jashtëzakonisht shumë. Nuk ja shiper, shiper. Asnjëherë nuk e merr dot mbrapsh atë që ka shpenzuar. Zamira. Sara, tregon pak për filmin. A ka qenë ndonjëherë në synimet e tua për me qenë në një film aktore? Po, ka qenë. Kur kam qenë adoleshente, kam thënë disa herë që ka qenë një dëshirë e ime që se kam realizuar kurrë, nuk jam munduar që të merrem me këtë punë. Po, e kam pas gjithmonë si dëshirë. Ndihesh e përmbushur me që një ëndër e adoleshencës është realizuar tashmë? Pa, shumë. Domethënë, për mua është një ëndër që më është plotësuar dhe për këtë gjë jam shumë e lumtur edhe për fatin që pata që të merja pjesë në këtë film. Okej, okay, diçka që kisha dashur të pyetë që sot po e shohim poin me ty, por lidrim prap jo. Jo, nuk besoj se do vi këtu, siç e shikoni është shumë rrëmuj dhe nuk ishte pse të vinte mes kësaj gjithë rrëmujës dhe të merrte nga vëmendja jon. Aktore u bëre, por do të shohim këngëtare bashkë me Lidrin një këngë. Nuk kam zë, e kam provuar me dhurata dorën, po nuk kam zë, nuk di të këndoj fare, kështu që nuk besoj se do bëhet ndonjëherë. Ajo prova me dhurata dorën është publikuar ndonjëherë apo jo? Jo, dhe nuk do publikohet kurrë. Po, aktrimi është një artë shumë e bukur edhe jam shumë njose që jam pjesë e këti filmi. Nuk është eksperienca ime e parë në aktrim dhe shpresoj të mos jetë e fundit. Po, që shkanë shku në shtakrit ato prapa skena, co ka qenë emocionuese? Staffi i Top Channel Films ka qenë shumë profesional edhe gjithë rrimet kanë shkuar shumë bukur. Unë kam pasur një skenë të vogël që të më drejtën jemi argëtuar duke e gjyruar, kemi kaluar shumë mirë. Si është raporti juaj tash? Jo, ne nuk flasim, ne kam thënë në një intervistë më parshme dhe në film nuk kemi pasur skena bashkë, kam pasur skena vetëm me Oltën, kështu që... Premiera ka qenë në Tiranë, në Shkodër, në Korçë, edhe këto janë qytete që normalisht ja vulën këti filmi, kur e kanë prit atje mirë, une kam qenë shumë i bindën që edhe Prishtina kam i prit shumë mirë, edhe unë diva shumë i lumtur kur mas pari ku i poshtëm ata njerëz jashtë. Me këta ka qenë fantastike me punu. Në për këtë botën, në për filma ka aktorë profesionistë që punojnë me aktorë jo profesionistë. Mirë po ato jemi të gjithë barabartë. Këmë thonë në për shumë intervista, qoftë Luizi, qoftë Sara, ka pasur raste kur në kanë kompleksu me përgatitit të tyre që i kanë pasur në set. Do më thonë kanë qenë me tekstë mësunë, me gjona kur në aktorët, u mënojshë me bo një karakter, me bo kishe po bojmë diqka, ishë problemi pak edhe i gjurë, sepse e falëshim shkodronë që kur dilëshim para kamerës, i harëshim krejtë, si profesionist për foli. Ata kanë qenë, ka posë rrasë kur kanë qenë shumë me profesionistë në. Sa di unë në film kemi qenë, më në kom qenë diku 30 ditë bashkë me Luizin, me Olten, me po thuaj si me gjithë. Unë nuk këmë di që nuk këmë po në i mos marveshje në mrapa kamerave. Edhe... Ska pas. Nuk... Zënë kanë gjithmonë ndodhin. Tash, problemi ka qenë se Olta është ma temperamente. Dhe ka pas skena kur Olta ka tash më bu nervoz. Nështë ta ka bo dhe me qëllime ka bu Luizi nervoz, për me dorë skena sa ma mirë. Sepse Luizit është dash minimu dikush,
për me luqat nervoz. Olta për shembull e ka gjetë një metodë qysh me bulojë nervoz që më dal skena sa më mirë. Nashta që ato kanë qenë dos në gjrim afër gjatë setit e që ka dalë në për rrjetet sociale kanë thonë që janë tu për lasë diçka. Absolutisht jo. Ka shkru si është më smirti. Edhe te ne ndodh në profesion. Kështu që në secilën punë ka zën ka po. Rregullohen. Okej, po duhet të pyet tash, ndihesh i përmbushur me filmen, me rolin që e ke pas në film? Për këtë film, normalisht po. Për këtë film normalisht po. Ka qenë është një prej roleve, mos them kryesor, por protagonista në film, më pas fatin me qenë një karakter i tillë, sepse është fat kanjer. Jam shumë i përmbushur me sot çka ka ndodhur në Prishtinë. Pritshmëria ime ishte më e vogël, në fakt pa e parë filmin. Dhe sot ishte era parë që e pash në kinema, herën tjetër e pash në një sallë të madhe ku cilësia ishte pak më e dobët. Edhe shijova shumë. Përpos gjithë përpjekjeve që dhe aktorët që nuk ishin aktorë profesionistë, mendoj që për mua kanë shkëlqyer, sidomos Sara. Sara është një nga gjetet e reja të filmit. Si ishte ndoshta me punu me aktor jo profesionist, do e pas parasysh që ju jeni në nivele më të larta në këtë profesion? Nuk ka lidhje kjo, talent ishte talent, shumë aktorë sot dhe në Hollywood, s'kanë mbaruar shkollat zgjë, ma dje s'kanë mbaruar shkollën e lartë, ma dje disa asë të mesë nuk e kanë mbaruar dhe kanë qenë kandidat për Oscar. Ka plane për bashkëpunime të tjera me aktorë të njëjtë? Me të njëjtë, është në konsiderat që të bëtë dyshi, më thënë në kuatë dashurisë dy, që sigurisht aktorët që kanë qenë më episodik do marrin më shumë vlera në dysh, edhe historia do të vazhdoj me surpriza shumë më të mëdha. Okej, pritet shumë shpejt apo kako? Kako. Është në draft, i themi ne, në bisedime.